gaboni rënd, ndërsa ju mendoni se mund të shkelni shqiptarët, qytetarët dhe deputetët. Jena në 2013-ën, zoti kryetar i qeverisë dhe i parlamentit. Jemi një vend NATO dhe ju kur nuk mund të luni, mos fol pa leje. Je kryeministri më qesharak që ky parlament ka parë ndonjëherë. Keni një detyrë, që të ktheni mbrapsht, sepse në fakt vendimi i parlamentit është nul. Ktheni mbrapsht procedurën, riktheni kushtetueshmërinë, riktheni dinjitetin parlamentit.